Instituti për studime publike dhe ligjore në Tiranë vlerëson se zbatimi i duri i kodit të rrisë mbi financimin e partive politike mund të arritë transparencën mbi të ardhurat e tyre në fushata dhe mund të shmangë përfshirjen e parave të pista. Pas një studimi të detajuar mbi përmirësimet që u bën kodit zgjedhor pas marrëveshjes së 5 qershorit, instituti theksoi se kushtetuta dhe kodi zgjedhor e kërkojnë transparencën. Transparenca e financimeve është futur deri në nivelet e kushtetutës së Republikës, e cila kërkon që burimet financiare të partive politike si dhe shpenzimet e tyre duhet të bëhen kur do herë publike. Ekspertja Institutit të Studimeve Publike dhe Ligjore, Borana Mustafaraj, thotë se ligji e ka bërë të detyrushëm registrimin dhe publikimin e gjithë vëpindarisë financiare deri tek identiteti donatorve, ma dje edhe ruajtjen e të dënave deri në 7 vjetë. Në bastë e inspektimeve në institucione, Kjo është një periudhë nga kesa jashtë zakonisht e madhe në fakt për komisionerin, sepse komisionerit janë të ndarë në institucione të rëndësishme dhe ata monitorojnë edhe në bazë të ankesave apo në bazë të indikacioneve ata janë të gatshëm në çdo moment që të inspektojnë a ka pasur shkelje Nga, nga. A ka pas përdorim të administratës apo jo? Një pjesë ku nevojitën për mirësime në digja në auditimet e vetë këqëzës, ekspertët e institutit mendojnë se veprindaria financiare duhet kontrolohet dhe të publikohet për gjatë vitit zjedhore dhe gjatë fushatës zjedhore. Në të kundërt, publiku dhe partit opozitare nuk mund të njojnë mënyrën se si po shvillohet fushatës zjedhore apo të kryoj një opinion para se të shkojnë në votime. Dënimet janë ashpërsuar për këto shkelje ndërsa shqetësimet më të mëdha mbetën donacionet private ku parashikohen kufizime sasiore dhe cilësore, si dhe ndalimi i donatorëve para zgjedhjeve edhe 3 vjet pas zgjedhjeve që të mos përfitojnë kontrata publike. Shë në rast se një person bën një donacion, pra qoftë juridik qoftë bën një donacion për një parti politike dhe ajo fiton zgjedhjet, ai nuk ka të drejtë të marr pjesë Në asë një procedur, tenderimi, apo partneritet publik-privat, apo kontrat koncesionare, pra asë një loj kontrate publike, për një periud dhe në tre vite pas të darjes rezultatit të zjedjeve. Komisioni Qendrori Zjedjeve, Kontrolli i Shtetit dhe Komisioneri për Shërbimin Civil janë tre institucionet që kontrollojnë financimin e partive politike, por KQZ ka marrë një rol të rëndësishëm me kodin e rizjedhor lidhur me vëzhgimin dhe ndëshkimin e gjithë shkeljeve që vjen rej gjatë fushatës për zjedet e 25 prillit, që edhe pse online edhe në nën kufizimet e pandemis për është e tensionuar. Studiosit besojnë se kodis gjithor ka sjellë përmirësime cilëtësore, por për mbetet vullneti institucioneve dhe drejtuzve të tyre që e kanë në dorë nëse e zbatojnë si duhet, apo do të ambajnë këto kodëris gjithor ashtu të mirë vetëm në letër, si dhe shumë ligjit e tjera në Shqipëri. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.